Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Vëmendje, këto janë shenjat që ju dërgon trupi një muaj përpara goditjes në tru. Goditja në tru shkaktohet nga ndërprerja e qarkullimit të gjakut në tru. Për fat të keq, kjo është një arsye e katërt nga më të mëdha humbjes së jetës të të rriturit. Kur ndodh goditja, qelizat e trurit në zonat e caktuara fillojnë të humbasin, pasi mbeten pa oksigjen dhe lëndë ushqyese, për të cilat kanë nevojë për të funksionuar. Më të rrezikuar nga kjo sëmundje janë njerëzit që kanë probleme me zemrën dhe qarkullimin e gjakut. Për të sëmurët, mjekët rekomandojnë që të evitohen sa më shumë ekspozimin ndaj diellit, sidomos në orët e nxehta të ditës. Temperaturat e larta bëjnë shkak për rritjen e presionit të gjakut. Faktorët kryesorë që ndikojnë avancimin e kësaj sëmundje kaq të rrezikshme te gratë janë pilulat kontraceptive, pirja e duhanit, mbipesha dhe migrena. Nëse këta faktore do të bashkoheshin së bashku, rreziku për një iktus do të ishte i dyfisht dhe më i rrezikshëm për jetën, aq sa mund të themi edhe humbjen e jetës. Shenjat kryesore që paralajmërojnë goditje në tru sipas ekspertëve të Healthline janë këto: vështirësia për të folur. Ai ose ajo që flet në mënyrë të pakuptueshme belbezon ose nuk mund të shqiptojë dot asnjë fjalë, nuk ka pse të neglizhojë këtë rast për të bëjë një kontroll tek mjeku. Nëse nuk i lëvizni dot gjymtyrët, si për shembull dorën ose këmbën, bëni një konsult me mjekun. Tërheqja e muskujve të fytyrës të asaj ane që nuk i lëviz dorën ose këmbën, pra fytyra bëhet asimetrike dhe kështu duhet të bëni menjëherë një kontroll tek mjeku. Nëse urinoni dhe defektoni në mënyrë të pavullnetshme, kjo është shenjë problemeve kryesore që nuk duhet të neglizhohet. Të dridhura të pjesës ose të gjithë trupit. Të vjedha. Nëse ju vëreni në trupin tuaj një ose më shumë nga këto simptoma, mos prisni, por veproni. Drejtohuni me njerë tek mjeku i familjes. Në këto situata, nëse i sëmuri ka të vjedha, është më mirë që të bëhet kthimi i kokës në anën e majt, me qëllim që të mos bllokojnë rrugët e frymëmarrjes dhe të hiqen protezat nëse ato kanë. Në këtë mënyrë do të mbroni shëndetin tuaj derisa të merrni trajtimin e duhur nga mjeku përkatës. Nëse ataku kardiak i jep shenja paralajmëruese, madje edhe një muaj përpara se të ndodhë, goditja në tru ndodh në çastet pa dhënë asnjë shenjë në shumicën e erëve. Shkaku kryesor i goditjes në tru është mungesa e furnizimit me gjak ose bllokimi i një arterie në një zonë të caktuar të trurit. Sipas Institutit Innova Heart and Vascular, një atak kardiak shkaktohet nga një pikësje gjaku. Ndonjëherë goditja në tru është pasojë e çarjes ose bllokimit të arterieve. Si rezultat, qelizat e trurit nuk marrin oksigjen dhe fillojnë të vdesin. Gjatë një goditje, aftësia që kontrollohet nga pjesa e prekur e trurit humbet funksionin. Pra nëse preket ana e majtë e trurit, personi fillon të humbas aftësinë për të lëvizur gjymtyrët e majtë ose edhe për të realizuar mimikat në anën e majtë të fytyrës. Çdo vit ka pothuajse 800.000 njerëz që besojnë në goditje në tru dhe kjo është shkak i 5 vdekjeve më të mëdha në botë. Ndonë se ekzistojnë forma parandaluese dhe medikamentet që mbajnë në kontrol funksionet e trurit, dhe në 80% të rasteve mund të paralajmërojnë ose të parandalojnë në momentin që dikush pason një goditje në tru, ju mund të shpëtoni jetën duke bërë veprimet më emergjente. Ajo që duhet të bëni në këto raste është një gjilpërë sterilizuar. Si pas mjekësisë të vjetër populore kineze, shpimi të 10 gishtave në mjesën, në pjesën e mollzave stimulon qarkullimin e gjakut duke furnizuar trurin me gjak dhe pse ky i fundit mund të jetë prekur nga goditja. Sigurohuni që të gjithë gishtat të rrjedhin gjak në mënyrë të lehtë, kështu edhe do të merrni menjëherë urgjencën në telefon dhe të qëndroni personit pranë në mënyrë që ta keni atë edhe në vedije të plotë. Kështu do të keni edhe zgjidhjen më të mirë e cila mund t'i jepet nga mjeku pasi të merrni edhe trajtimin e nevojshëm. Por janë edhe disa ushqime të cilat ndikojnë për një rol më të rëndësishëm të përmirësimit të kujtesës suaj. Ekspertja britanike Cassandra Barnes ka zbuluar ushqimet që ndihmojnë në përmirësimin e kujtesës në rast se vuani nga mungesa e saj. Në dietën tuaj ushqimore duhet të shtoni salmonin. Peshqit e yndyrshëm si salmoni janë të pasura me acide yndyrore omega-3, të quajtur DHA. Kjo lëndë ushqyese është shumë e rëndësishme për funksionet e trurit. Studime të ndryshme kanë treguar se furnizimi me këtë lëndë ushqyese mund të përmirësojë kujtesën dhe të rrisë koeficientin e inteligjencës të vegjëlit.
Salmoni është gjithashtu i pasur me vitaminën B, përfshirë këtu edhe vitaminën B12, e cila është e rëndësishme për mbajtjen e shëndetshme të nervave dhe qelizave të trurit. Është me të vërtet një super ushqim për trurin, citon zonja Barnes. Farat e kungullit. Ato janë një nga burimet më të mira të zinkut, i cili është jetësor për funksionin njohës. Aftësia e jonë për të menduar, mësuar dhe arsyetuar. Farat e kungullit janë gjithashtu të pasur me magnez që ndihmojnë në transmetimin e sinjaleve nervore në të gjithë trupin, si dhe acide yndyrore dhe proteina të rëndësishme për trurin. Vezët janë një tjetër produkt ushqimor i cili duhet jetë pjesë prezente e dietës suaj. Vezët janë një nga ushqimet fantastike për shumë arsye, jo vetëm për trurin. Të verdhat e vezës janë të pasur me kolin, një substancë ngjashme me vitaminën që shërben gjithashtu edhe për fibrat nervore, përfshirë edhe për trurin. Kjo substancë mund të përdoret për të prodhuar neurotransmetuesin acetilkolin që është i rëndësishëm për memorien dhe të mësuarin. Vezët janë një burim i mirë i vitaminës B dhe jekurit që mbështesin sistemin nervor dhe aftësinë e njohse. Algat e detit janë një tjetër produkt ushqimor shumë i rëndësishëm për kujtesën. Ushqimi preferuar i japonezëve njihet për përmbajtjen e lartë të mineraleve, sidomos jodit, që është shumë i rëndësishëm për shëndetin. Ashtu si magnezi dhe jodi luajnë një rol të rëndësishëm për shëndetin e sistemit nervor, ashtu si dhe zinku mbështet funksionet njohse. Çokolada e zezë është një tjetër burim i mirë për shëndetin e kujtesës. Çokolada mund të jetë gjithashtu një ushqim i mirë për trurin, së pari për shkak të kakaos, i cili është i pasur me flavonoide. Këtë substanca bimore mendohet se kanë efekte të fuqishme antioksiduese edhe për trurin. Studime të ndryshme kanë treguar se ato ofrojnë mbrojtje kundër sëmundjeve të Alzheimerit. Përveç kësaj, kakao është i pasur me magnez, hekur dhe zinc, që luajnë një rol kyç në sistemin nervor. Duhet të shmangni çokoladën me përmbajtje të lartë të sheqerit, pasi ato mund të bëjnë më shumë dëme për trurin tuaj, paralajmërojnë zonja Barnes. Boronicat. Studimet kanë treguar se konsumi boronicave është i rëndësishëm, sidomos në moshat më të vjetra. Ato janë të pasura me polifenole që sigurojnë mbrojtje kundër stresit oksidativ dhe inflamacionit, që mund të çojnë deri në dëmtime të trurit. Kujtesa është aftësia e organizmit për të koduar dhe depozituar informacion në mënyrë që ato të riprodhohen dhe të përdoren më vonë. Psikologët e zhvillimit dhe mjekët pohojnë se ka gjithmonë truke dhe sekrete për të pasur një kujtesë më të fortë dhe afatgjatë. Boronicat përmbajnë substanca ushqyese të njohura ndryshe si PCO, të cilat mbrojnë trurin nga toksinat mjedisore dhe ulin veprimin e radikaleve të lira. PCO-t kanë veprim antiinflamator dhe stimulojnë kujtesën. Ekstrakti domates e likopeni është 10 herë më i fuqishëm se vitamina E. Likopeni përmirëson funksionet cerebrale si dhe ndihmon aftësinë e memorjes afatgjatë. Spinaqi. Spinaqi është i pasur me vitamina dhe proteina. Konsumi i tij mbron qelizat nervore nga efektet e plakjes. Vitamina më e fuqishme e spinaqit është vitamina K, e cila ndihmon edhe në vendosjen e ekuilibrave të duhur të sistemit nervor qendror. Farat e kungullit gjithashtu janë një tjetër produkt ushqimor shumë i rëndësishëm për personat që kanë edhe luhatje të forta të kujtesës. Ndonë se janë të vogla, janë të pasura me minerale omega 3 dhe vitamina. Farat e kungullit janë të pasur me omega 3, vitaminën E, omega 6 dhe zinc, minerale të cilat luajnë një rol të rëndësishëm në mirë funksionin e receptorve të kujtesës dhe proceset e të menduarit. Në vezë do të gjendet kolina, një përbërës shumë i rëndësishëm për shëndetin i cili ndihmon në zhvillimin e funksioneve kardiovaskulare dhe atyre cerebrale. Kurkuma është një tjetër produkt ushqimor shumë i rëndësishëm për personat që kanë probleme me kujtesën. Shkencëtarët vazhdojnë të habiten nga fuqia e kurkumës në trupin tonë. Kurkuma ka veti të mira antiinflamatore dhe ndihmon në ekuilibrin e sistemit nervor qendror dhe konsumi i saj ndihmon edhe në parandalimin e Alzheimerit, citojnë ekspertët. Vëmendje. Informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor. Dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha masat paraprake ndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që do informohen dhe miqtë tuaj.